Me votat e mazhorancës është miratuar shkarkimi i kryetares së Inspektoratit të Kontrollit të Deklarimit të Pasurive, Zana Xhuka. Para votimit, nën kryetari demokrat i komisionit, Uerd Bylykbashi, deklaroi se kontrolli i ushtruar nga 3 deputetë socialist është antiligjor, sepse nuk bazohet në rregulloren e kuvendit, por dhe antikushtetuese. Mazhoranca ka inskenuar këtë kontroll duke porositur një fletë fe, ashtu si në kohët e shkuara, për t'i bërë gropën institucionit, për të kapur kontrollin, për të kontrolluar të institucion drejt për drejt, me qëllimin e vetëm që të ketë mundësi të fsheh interesat e saj dhe pasurit e paligjshme. Pas këtij qëndrimi, opozita braktisi mbledhjen e komisionit. Opozita nuk mund bëhet pjesë e kësaj farse në këtë komision. Kamera Inspektoriatin e Lartë deklarimit pasurive. Për mazhorancën, drejtuesja e ILDKP-s është emëruar në postin drejtues në kundërshtim me ligjin. As ekonomiste financiere dhe as juriste. Ne kemi propozuar komisionit ligjeve miratimin e këtij raporti dhe nisjen e procedurës parlamentare të shpalljes së pavlefshmërisë absolute të vendimit nr. 1 datë 21/2013, pra të aktit administrativ, për zgjedhjen e zonjës Zana Xhuka në detyrën e inspektore së përgjithshme. Zana Xhuka nuk mori pjesë në mbledhje, por në një letër drejtuar kryetarit të kuvendit Ilir Meta, për djeni të drejtuesve të Komisionit të Ligjeve, ajo shkruan se kontrolli i ushtruar është për tek kompetencës ligjore dhe kushtetuese, jo vetëm të grupit të deputetëve apo Komisionit të Ligjeve, por edhe të vetë kuvendit. Xhuka i kërkon Metës të shpallë pavlefshmërinë e kontrollit.